Vendimi i qeverisë për krijimin e shoqërisë tregtare Iliria Nguart për ofrimin e shërbimeve të ruajtjes së personave dhe institucioneve publike e private ka sjellë reagimin e shoqërive private që ofrojnë këtë shërbim sot. Gëzim Demiraj, kryetari i shoqatës Union Security Albania, pohon për Report Televizion se krijimi i kësaj kompanie i dëmton drejt për drejt, duke çuar deri në falimentim, ndërsa thekson se është në shkelje të kushtetutës dhe ligjeve në fushi. Sipas bindjes tonë, ne jemi shoqëri, jemi shoqata e Union Security Albane, ne themi sepse ky ligj atakon direkt të drejtën e zhvillimit biznesit të shoqërive të ruajtjes së sigurisë fizike, është në konflikt të hapur interesi sepse shoqëritë e ruajtjes së sigurisë fizike në daljen e kësaj VKM-je shikojnë veten jashtë çdo tregut të ruajtjes. Gjithashtu, ky akt bie në kundërshtim edhe me ligjin për pohime publike, pasi shoqëri Iliria Nguart nuk refrohet ligjit për policinë, ligjin për pohime publike, por do lidh kontratë pa pas asnjë konkurrencë në treg. Në këtë kushte, ne jemi përpara disa fakte shkelje ligjore, siç është shkelja e nenit e kushtetutës publike të Shqipërisë, shkelja e ligjit për policinë e shtetit, shkelja e ligjit të pohime publike, shkelja e akteve ku Shqipëria ka ratifikuar se ç'është marrëveshja e stabilizimit asociimit. Sipas Demirajt, ky vendim sjell pasoja ekonomike kolosale, pasi ndër vite këto kompani kanë investuar miliona euro për ndërtimin e infrastrukturës, armëve apo qendrave të kontrollit. Gjithashtu, pasoja fatale ky vendim do të kishte edhe për 12.800 të punësuarit në këto kompani që do të nxirren në rrugë. Me daljen e kësaj VKM-je, shumë nga këto shoqëri do dalin jashtë tregut dhe shumë nga këto punojës do të jenë nëse do jenë jashtë tregut punës. Këto punojës janë të certifikuar, të trajnuar, kanë shpenzuar vlera monetare, gjithashtu edhe shoqërit. Administratorët e këtyre shoqërive kanë shpenzuar, investuar në teknologji, në infrastrukturë dhe me daljen e kësaj VKM-je, këto nesër pas nesër janë të rrezikuar për dalë nga tregu i punës. Nga ana tjetër, avokati Nertil Kanina, antar i bordit të Union Security Albania, thot se krijimi i kësaj kompanie bie ndesh edhe me vetë ligjin për policinë e shtetit. Ndaj, dhe për zgjidhjen e kësaj problematike, ata janë drejtuar gjykatës me padi për shfuqizimin e vendimit. Kemi të bëjmë me një veprimtari që merr autoritetin dhe atributet e policisë shtetit. Kjo nuk mund të funksionojë për aq kohë, sepse këtu do të kemi edhe përplasje të kompetencave ndërmjet një shoqërie sha dhe policisë shtetit. Unioni Security Albania ka depozituar në datën 24/5/2019 pranë gjykatës administrative të apelit Tiranë kërkesë padinë me dy pika. Shfuqizimin e vendimit Këshillit Ministrave nr. 177 datë 4/4/2019 dhe sigurimin e padisë, pra për pezullimin e aktivitetit të kësaj shoqërie. Pre vendimit të marrë, afro një muaj më parë, Ministria e Brendshme ka nisur dhe zbatimin e VKM-s për ngritjen e Iliria Nguart me kapitale 100% nga shteti dhe që do të marrë shërbimet e policisë private.